Basharon akuzat e rënda të Berishës, jam gati të takohem me Berishën. Lulzim Basha ka nisur takim me strukturat e Partisë Demokratike pas vendimit për përjashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar. Pas ditën e të shtunës, Basha u takua me krerët e Partisë Demokratike në Rethe ku informoi lidhur me vendimin e ti për Berishën, ku ka theksuar se ka bërë gjithçka për të shmangur këtë vendim. Por nuk ishte rrugë tjetër më të mirë. Kreu i Partisë Demokratike sqaroi në këtë takim se vendimi për largimin nga grupi parlamentar nuk është mohimi i Sali Berishës dhe historisë së tij brenda Partisë Demokratike, teksa ka theksuar se është i gatshëm të takohet me ish-kryeministrin. Vendimi për përjashtimin e zotit Berisha nga grupi parlamentar është më i vështiri për mua. Fakti që ai vendim u mor në momentin e fundit tregon se e kam bërë dhe kemi bërë gjithçka që të gjendej një rrugë për ta shmangur këtë situatë. Por vendimi është se do të jetë në fuqi për aq kohë sa zoti Berisha të sqaroj pozitat e tij për një çështje që edhe ai vetë është shprehur se është një betejë personale dhe ligjore. Unë nuk kam mohuar Sali Berishën dhe historinë e tij në këtë parti. Ai është antar i përhershëm i kuvendit kombëtar dhe këshilltar kombëtar. Dera Partisë Demokratike është hapur për të. Në çdo kohë që ai do të takohet, unë do ta takoj dhe amigatshëm ta sqaroj për vendimin që ka marrë, ka thënë Basha, kryetarëve të degëve të Partisë Demokratike, me bindjen se vendimi nuk është një ndarje përfundimtare me Berishën, nga mbledhja dolën edhe krerët e grupeve. Në takim me dy herë të mbyllura, Basha foli për një izolim total të demokratëve në rast se do të dilnin kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës.